Atë përgjigjen për të parën? Edhe për dytën. Okej. Okay. E para ishte apo jo që do ndikojë apo jo? Sepse non grata, domethënë ai thotë që kandidatët e bashkëfitojnë janë kandidatët non gratës. S'ka rëndësi janë burrat mirë apo burrat qinj, por kanë dhe kjo është ajo që thotë ai, janë një mask e zorrës qore. Për ta thënë se do të vazhdoj direkt me edhe përgjigjen. Ju për ju përshëndes shumë që nuk ju përgjigjet sepse qëllimi i zotit Rama është të përgjigjeni me këtë lloj gjuhë. Ta ndjek loja ti, unë nuk dua ta ndjek. Unë jam për Durrësin këtu, nuk më intereson çfarë thotë. Atëherë përgjigja për sa i përket pyetjes. Realisht un kam në Partinë Demokratike që në themelim të saj. Me thënë të drejtën, biles pse jo, që në lvizjet të 80-torit, edhe pa ardhur zoti Berisha në sa filluam që ditën shtunë. Që ka qenë më mend si tani. 80 ditor ditë shtunë. Pra, kam rrugtimin tim në politik. Kam pas një fillim rrugtim normal, pastaj pata ngritje, siç pata edhe disa vite pushim pas vitit 2017. Ky është rrugtimi im politik gjithmonë në Durrës. Dhe unë besoj fort që pavarësisht se i përkas Partisë Demokratike kam dalë nga primaret, po e kam deklaruar gjithmonë në këtë gar, pavarësisht se kam dalë nga primaret. Igli Cara është përfaqësues i të tërë spektrit opozitar politik, po dhe jo politik që është kundër kësaj qeverisje të Durrësit. Më këtë, dua të vazhdoj përsëri përgjigjen e pyetjes dytë, që do të thotë, kam bërë thirrje çdo qytetari që të votojë partitë opozitare të Durrësit. Pra nuk e ke ndarë? Jo, kur? Kur? PD-ja ju mbështet juve, po ju do mbështesni PD-n për këtë. Ka më qartë sa po e them? Ka thënë që edhe nuk kam thënë kur që jam këtu thjesht dhe të them votoni vetëm koalicionin. Jam votoni çdo forcë opozitare në qytetin e Durrësit. Sara, dikush më tha që mund të ketë kosto. Unë kshu e ndjej dhe kshu e them.